Sotën tonë është fotografi Lir Hebovia nga qendra Wild Europe, i cili do të na tregoj pak për këtë qendër dhe për një aktivitet fundit që ata kanë patur fundjavën që shkoi në liqenin e Shkodrës, ku bashkë me fotograf shqiptarët huaj kanë fotografuar disa nga fauna e egër e këtij liqeni. Lir, mirëmëngjes, mirë se ke ardhur. Mirëmëngjes, kënaqësi super herë. U bë të gjithë bashkë për të cilë foto shumë të bukura dhe arsyeja pse lindi kjo dëshirë dhe për të shkuar pikërisht pastaj në Shkodër. Përse ishte kjo zgjedhje? Në fakt, më në fillim ishte një ish pasioni i katër vetave, cilët vendosën që të bëjnë një set fotografik të gjithë shpendëve të liçenit Shkodrës, me që qendra është atje, ka një shumë llojshmëri, janë rreth 280 specie, cilët qarkullojnë liçenin Shkodrës gjatë gjithë vitit. E pastaj dëshira u hap. Njerëzit ishin më shumë të interesuar, kishin dëshirë të bashkoheshin, nuk ishin vetëm vendas, po ishin edhe të huaj. Pra nga një pasion individual lindi u krijuar një qendër e cila synon që të ketë më shumë hapësirë për gjithë fotografët shqiptarë dhe të huaj që janë të interesuar për këtë zhanër të fotografisë për jetën e egër. Mm-hmm. Po shikojmë disa prej imazheve që ju keni këtu, ka qenë ftesa pra për fotografët, e shikojmë fotografi që janë bërë gjatë fundjavës, ndoshta edhe më herët, por foto të shpendëve të egër të Shqipërisë, të liçenit Shkodrës. Në atë rast, ja ku shkojmë bufin. Atëherë, pra ky është sporti për cilin ti po flet. Ky është pasioni që ti po flet. Fotografimi i shpendëve të egër në gjendjen e tyre natyrale. Pasioni është sport, është, por është dhe turizëm. Sepse sot ka një ndryshim shumë të madh në atë çfarë koncepti jon është për marrjen e një aparati fotografik në dorë dhe dalësh për të fotografuar shpendët e egër. Deri tani asnjë selfie. Nuk. Ato janë selfie. Ai është selfie. Uh-huh. Dhe kjo e bën që kjo të kthehet në një turizëm i cili është pothuajse Shqiponia, Shqiponia kjo turizëm. Shqiponia, po, është Shqiponia. I ke përballë. Po, është elitar, domethënë në pjesën e kësaj sepse ka të bëjë me pajisje shumë shtrenjta, ka të bëjë me përqendrime shumë të madh në zonat ku ka shpendë e egër, kështu që kjo është një pjesë e cila duhet të stimulohet, ka të bëjë me njerëz të cilët janë të dashuruar me natyrën, për ta ruajtur, për ta stimuluar dhe për të fotografuar shpendët në habitatin e tyre pa shqetësuar ata. Kjo është një nga veçoritë më të mira dhe një veçoritë më të mira të kësaj të besojmë që ne tashmë mund të fillojmë të zëvendësojmë gjuetin e paligjshme, peshkimin e paligjshëm, me një risi tjetër, një që është shumë. Një farë gjueti pra që ti kap imazhin e asaj që është aty dhe e ruan pa dëmtuar. Pa dëmtuar. Po ku shkoni nëse mund të pyesni, cilat janë disa prej zonave të Shqipërisë që ofrojnë larmi të këtij lloji? Shqipëria ka shumë, është e jashtëzakonshme, sidomos ndoshta kjo periudha e moratoriumit i ka shërbyer rikthimit në vendet e veta, në foletë e veta të shumicës së shpendëve migratorë që një periudhë caktuar për shkak të zhurmës që ne shqiptarët dimë bëm, u larguan nga Shqipëria, janë rikthyer pothuajse të gjithë në Gardelina. Nga fillimi, nga veriu deri në ju ka pafund zona, sidomos zonat e mbrojtura që janë laguna. Ja, është në Kosovë, është nga po. Me që jemi këtu se është një grup foto. Një ndryshë si rrecëpun. Po, është nga kafshët më të rradha dhe është më i madhi i këtij lloji në Evropë, në i rrecëpullit. Dhe Shkodra, është Lezhë, është Narta, është Divja Karavastaja pa dyshim, po është edhe pjesa veriore e malore e Shqipërisë, kudo që ku ka habitate të tjera mund të shkosh dhe mund të vrojtosh jetën e egër. Por momentin këto janë pasione dhe dëshira individësh. Ne po mundohemi të krijojmë një qendër e cila funksionon për afrimin e gjithë këtyre fotografëve këtij zhanri të fotografisë për të pasur një qendër të përhershme në qytetin e Shkodrës. Për shkak sepse ne aty e gjetëm momentin, domethënë kjo është profesioni fotografi, sidomos i fotografit që ka të bëjë me natyrën, me në këtë rast po shikoj me kafshët, me shpendët, çfarë duash. Gjithmonë më ka bërë shumë kurioze për mënyrën se si fotografohet. Sepse sa herë për shkakun kur shikoj ato dokumentarë të National Geographic, them, okay, në rregull. Ku ka qenë operatori? Kush që ka kapur atë luanin, atë tigrin? Sepse kam përshtypjen që gjithsesi, as nuk përpasat të fotografosh, duhet ka një mënyrë të veçantë apo sigurisht duhet të din diçka i fotografi për mënyrën, për mos të trembur kafshën tiki për të kapur planin sa më të afërt. Ne në grupin tonë kemi edhe një ornitolog që është i dedikuar mënyrës se si dhe kafshët, studiosi shpendë dhe kafshët dhe ai di momentum kur ku duhet shkohet, ku është kundërton folen, ku janë vezët, pra që ne shkojmë me kujdes dhe durimi është gjëja më e madhe. Pjesa tjetër janë strukturat që ngrihen për të fotografuar, vendet fsheta,
që ti rri atje me orë tërë dhe pret. Një kasolle, po mendoj apo një kasolle, shtëpi në pemë e quaj po. Shtëpi, të gjitha llojet janë, edhe në ujë mund të futesh, domethënë që të krijosh një habitat të vogël që mund të rish 2-3 orë, fotografosh nga afër pelikanët, mund fotografosh dallëndyshën e detit që është shumë e rrallë. Folezon dyshja e detit. Dallëndyshja e detit dhe folezon në zambakët e liçenit Shkodrës. Në zambak. Në zambak. Në fletën e zambakut ajo bën folen. Është shumë e bukur. Është një gjë fantastike. Edhe për shembull, nëse do flasim për grupin që erdhëm, Stefani që ishte nga Gjermania, Nenati nga Serbia. Tani këto janë të shtunën. Kjo do të shtunën që shkoi pa. Erika që është nga Hungaria nuk e kishin parë asnjëherë as dalën dyshën. Kjo është po? Jo, kjo është se pas zambakëve të pranë. Kredaraku është ishte fshehur tek në kohë që kërkonim në dallën dyshën ishte fshehur Kredaraku. Kjo është një pamje fantastike, po ty është pak më thellë, është fantastike. Dhe që natyrisht një fotografi i tillë duhet i doj kafshët apo jo? Sigurisht, është janë tërësisht të kujdesshëm, janë të dashuruar përgjithsisht me natyrën. Dhe din se si duhet kujdesen pa fund që të mos ta dëmtojnë habitatin. Është si gjuetia e kthyer përmbys nga ana filozofike, si. Pra, domethënë, është ngjashme në terma të durimit, si peshkatari i të daruar në zogun, por edhe është e kundërta që ti nuk e vret. Atë por e ruan. Na tregu pak për interesin e këtyre miqve tuaj që erdhën të shtunën në Shqipëri. Dhe të tjerëve gjithashtu, sepse ka një aspekt ekonomik, ne përmendëm pak më herët Ilir, që ti the është edhe turizëm, pra njerëzit mund të vinë këtu, të shpenzojnë para, pra kjo nuk është kot, vetëm për qe, por kjo është edhe një ardhur që bota sot e përdor. E përdor shumë dhe ky ishte fakt qëllimi për të krijuar rrjetin, domethënë më shumë ftesa për gjithë miqtë që kishim nga Evropa ishte për të krijuar rrjetin sepse periudha për të fotografuar në këtë stil nuk është shumë e mirë në korrikt, si më thonë. Por i është vap dhe marsi, prilli, shtatori, tetori është periudha më e mirë e migratore. Të gjithë shfaqen dëshirën për të ardhur. E dini shumë mirë që pritshmëritë nuk ishin aq larta sa që ishin zakonisht. Ne kishim publikuar pafund në foto në Wild Europe që pesë faqe pan që është kishim publikuar foto dhe gjithçka ishte aty dhe dëshira ishte shumë e madhe. Në fillim ka ato dyshimet e vogla si gjithmonë ne kur shkojmë në një vend huaj për të parë si janë ato që na presin. Shqipëria ka një ngaherë ka një kanë një gjë që e step turistin e huaj. Lajmet kanë largimi ishte me përqafime dhe kjo është mundësia më e mirë. Dëshira për të rikthyer për të sjellë njerëz të tjerë, kjo është ajo që ne morëm në feedback në momentin që ato ishin aty. Dhe përgjithsisht e dim që nuk janë lajka të cilat bëhen për thjesht për kortezi, po janë vërtet ndjesi që duan të rikthehen dhe ta marrin seriozisht në mënyrë të përhershme, të kthimit në mënyrë të përhershme në liçenin e Shkodrës, sepse është një turizëm gjithvjetor. Nuk është në vetëm në prill, maj, nuk është në ver, nuk është në dimër, por është gjatë gjithë vitit mund gjesh për secilin që është interesuar për kategoritë e veta. Ka mundësi për të vitë, që të vitë dhe të fotografuaj. Keni foto vërtet shumë të bukura. Unë hyra në grupin tuaj dje dhe isha humba. Shumë se një qimë foto, nuk po dhja këtë zgjidhja, këtë lija. Vërtet shumë foto shumë të realizuara me cilësit jashtë zakonshme. Dhe po mendoja, mendoni që ti publikoni? Ja, kjo është e vetë nja selfie, kam përshypjen që keni bërë. Me që i gjeri në profilin të. Për të reguar tytat, do më zemë su me pata tytat e ndarë. Pak të fotografët bëjnë selfie, profesionistët. Pra, dhe po i pyesja, mendoni që mund t'i publikoni ndoshta për t'i bërë bashkë të gjitha këto foto? Ideja e momentit është që gjithë të huaj, gjithë grupi që ishte atje, do bëjmë një album me një subjekt që është dallëndyshja e detit, pra se cili e ka kapë në këndvështrimin e vetë, dhe ne do bëjmë një album ku janë përfshirë dhe Franca, dhe Gjermania, edhe Italia, edhe Serbia, edhe Hungaria, edhe Macedonia. Pra, në njëti subjekt, në të liçenin e Shkodrës parë në këndvështrimet bukur, dhe besoj që kjo është hapi i parë për ta bërë për ta bërë albumin. Sigurisht që do të mbetet deri në këtë vend sepse ne vendosim dhe kemi menduar që të bëjmë edhe trajnime për fotograf të rinj, të cilët janë apo nuk janë të pajisur mirë me aparate për të bërë fotografimin e jetës së tyre. Mjafton dëshira për të parë ngjyrat. Ka jashtëzakonisht shumë ngjyra. Është kënaqësi e jashtëzakonshme, sidomos kur ti përpiqesh pak më shumë. Kur futesh në liçen deri në bel, domethënë atë në ujë, atë që thamë për ashtu. Pra shumë e bukur gjithçka, zhvishesh nga java dhe kthehesh në një fundjavë që është komplet ndryshe nga ajo çfarë bën ti për ditë. Cila është fotoja më e bukur që ti ke bërë, në që ndoshta ose jo fotoja më e bukur, por fotoja që të ka lodhur, që ka patur shumë mundim mbrapa saj. Foto më e bukur se kam bërë akoma, në fakt. Po jo, por ja, është një shpend që është Kingfisheri. Kingfisher. Po. Ka shumë ngjyra, shumë i vogël, është në më të shpejtët në Evropë. Kam bërë shumë foto të ati, po një foto që ta ngri në fluturim është akoma shumë e vështirë, sepse tash ai ka një periudhë caktuar që është në shtator dhe në dhjetor, po se bërë në atë periudhë duhet presësh edhe herë
vitin tjetër që ta ribësh, po është jashtëzakonisht shumë I bukur. Është me vërtet ka gjitha ngjyrat, ka blut, ka të kuqe, ka është I vogël. Kingfisher, pra kjo është foto e parë që kjo nisi si një pasion, ti e marr me fotografin për çat tjetër, se tani prej 2 vjetësh qendra është ngritur atje. Çfarë po shpreson ti për qendrën në mbyllje? Pra çfarë do të shpresoje që ndodh me qendrën Wild Europe? Cili duhet të ishte ndoshta interesi, kujdesi, edhe vlera që qendra sjell për ruajtjen e faunës. Ajo çfarë po shohim ne, domethënë ne për qeveria shqiptare ka një projekt për liçenin Shkodër që do të ngrejë një muzeum që quhet Çerdhja Nest. Ne duam të bashkohemi me këtë muzeumi, të krijojmë një qendër shkërkimore shkencore, jo thjesht tashmë pasioni fotografisë, por të jenë dokumentuar gjithë shpendet dhe gjithë llojet në liçenin e Shkodrës për të parë ecurinë, kush është më I rrezikuar, kush ka më shumë mundësi të ndihmohet për ta rikrijuar atë habitatin e vet. Dhe kjo besoj, nëse do të tërheqim vëmendjen e gjithë aktorëve, përgjithsisht tashmë pushteti vendor dhe pushteti qendror kanë filluar të kthejnë pak vëmendjen. Duken si projekte të lehta në dukje, por sigurisht I ndihmojnë njerëz zakonisht shumë qytetit, I ndihmojnë florës dhe faunës të gjithë zonave, flas për qytetin, po jo vetëm Shkodër, por në gjithë Shqipërinë. Dhe shpresojmë shumë që në 4-5 vitet e ardhme kjo të ketë të ngrihet kjo lloj qendre e qëndrueshme fizike, jo thjesht qendër Ti flet edhe secila foto flet 1000 fjalë tjera, ndërkohë që ti flet. Edhe kjo dëshmon për rëndësinë e kësaj dhe të çfarë thesari, sepse nuk I shikojmë këto Alona. Domethënë, nuk është se ne I shohim për ditë këto, këta janë pjesë e Shqipërisë, janë pjesë. Jo, edhe kur I shikon dhe gjithmonë ke atë dyshimin brapa, mos është Photoshop, mos ndoshta është më e bukur se ç'është në të vërtetë. Kjo bukurie është shehur, domethënë që janë siç janë natyrë. Është aty te këmbët tona, domethënë, kjo është gjithë ajo pjesa. Çi shohim, çi nuk shohim ne. Kalojmë për shkak nëse bëjmë një shëtitje nga ura Bunës deri në Shirokën këmbë. Që e bëjnë shumica qytetarëve të Shkodrës, ato janë aty buzë lumi, domethënë. Thjesht nuk I shef, domethënë. Mendon që janë shpendë. Mirë, dhe pastaj fillon të bëhet Shkodrës, ndoshta mund të jetë në një stacion tjetër në të ardhmen. Sigurisht, është gjithë Shqipëria e përfshirë, domethënë. Unë mendoj që Shkodra është qendra sepse edhe Divja Karavostaja ka bërë një punë të jashtëzakonshme, shumë të mirë. Parku është në një nivel shumë të lartë. Sigurisht nuk ka akoma një qendër tillë që të kujdeset për këtë pjesë për cilën ne po merrem. Duhet që kjo nismë e cila është e parkut Divjakës të shpërndahet edhe në parqe të tjera kombëtare në mënyrë që të krijohet një habitat I ndryshëm për turistët, jo turistët që konsumojnë një drek, por turistët që konsumojnë turizmin birdwatching, pra që është shumë I përhapur. Shumë I përhapur, ata që bëjnë birdwatching e kanë xhepin plot. Zakonisht është sport elitar për sportuesit. Dhe shpenzojnë. Shumë faleminderit Ilir, e po vija zë zëtrin nga qendra Wild Europe. Sot me ne për të folur për punën në kësaj qendre dhe një pasuri të jashtëzakonshme natyrore që vendi ynë ka në biodiversitetin e vetë.